produktet që janë më të domosdoshme në tregun e Kosovës, apo konsumatori i blen më së shumti dhe nuk ka konkurencë për këto produkte, apo pse blihen ato? Shikoni, nuk ka konkurencë. Produktet më të shitura në Kosovë në bazë të publikimit të raportit janë pijet, që kapin shumën mbi 56.7 milion euro. Pastaj vin produkte tjera, si që është mili, vaj dhe të tjerat. Këtu problemin më të madhe kemi me Coca-Cola Company, e cila Kosovën e ka fut në zonën e interesit të pijeve të prodhuara nga Serbia. I gjithë populli shqiptar i Kosovës, e gjithë Kosova dhe pakicat e tjera përveç serbe, po unë i ftoj edhe serbe ta bojkotojnë mallin e Serbisë, edhe në të mirën e tyre është kjo, të gjithë kanë simpati në blerjen e pijeve të Coca-Colës nga vendet e tjera, nga Shqipëria konkretisht. Mirë po Coca-Cola Company nuk e di arsyen pse me këmbë gulësi nuk lejon importin e Coca-Colës nga Shqipëria. Dhe kjo është produkti numër 1 që neve na shkakton problem. Sa i përket produkteve të tjera që importohen prej Serbisë janë më vërtet shumë parënsishme. Nuk kanë rëndësi, edhe nuk kërkojmë zëvendësim, vetëm kërkojmë injorim, se janë parënsishme për jetën e qytetarit. Kemi këtu, domethënë, vetëm Coca-Cola-n që qytetarët janë të lidhur për Coca-Cola-n, kemi respekt për Coca-Cola-n, kemi respekt se është kompani edhe e një vendit mik siç është Amerika, dhe ne nuk bëjmë fushat kundër Coca-Colës, po bëjmë fushat kundër produkteve serbe. Dhe unë e kam bërë një ftesë për Coca-Cola-n javën që shkoi, që të vjen të investon në Kosovë nëse nuk e lejon importin nga Shqipëria, dhe normal do të bëjmë çmos që vendin në cilën do komunë që e preferon ajo, do t'ja gjejmë vendin pa pagesë që të investon në Kosovë dhe ta përkrajmë edhe ne Coca-Cola-n, po edhe Coca-Cola ta përkrajë Kosovën dhe pavarësinë në shtetit tonë.